Takimet në përputhen çdo ditë më shumë po bëhen më interesante. Edhe këtë edicion djem dhe vajzat të ri janë bashkuar emisionit për të tentuar të gjejnë dashurinë e tyre të jetës. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Njëra ndër konkurentët që ka marrë më së shumti vëmendje në këtë fillim të edicionit është Ketrina. Ajo kishte disa takime me disa prej djemve, por që ende nuk është përcaktuar për ndonjërin prej tyre. Në puntatën e kaluar, Ketrina kishte një takim me Gridin. Ata filluan të njohen edhe më shumë, por që diçka e re u shfaq që publiku dhe produksionin nuk e kanë ditur. Ketrina ndër tjera i tha Gridit se ne njihemi edhe jashtë programit, duke zbuluar këtë sekret që kishin mes tyre. E si duket, këtë nuk e ka ditur produksioni, çfarë do të ndërmiret në të mëtej mbetet të shihet.